së bashku me fuqinë e reagimit opozitar, pra të protestimit të madh opozitar, sigurisht arrin atë që është suksesi më i madh nga të gjitha, fitoren e shqiptarëve. Unë e kam parë dhe shikoj fitoren e opozitës si fitore shqiptarëve, jo si fitore të partive politike opozitare. Sepse shqiptarët janë ata që janë plaçkitur, shqiptarët janë ata që janë detyruar të largohen nga Shqipëria dhe Shqipëria shpopullohet. Kjo është tragjedia më e rëndë që mund të ndodhë këtij vendi sepse zhbëhet. Dhe në fund fare pra, kjo sinergji politike u afron atyre sërish shpresën që ta shohin Shqipërinë si vendin e tyre ku ndërtojnë çdo gjë këtu. Ndaj në frymën e takimit sotëm, dakordësive të sotme, edhe protesta e 20 shkurtit është një moment kulmor ku kjo energji patjetër do derdhet në shesh së bashku me mesazhin e madh që vjen nga shqiptarët. Kështu që unë ju uroj suksese edhe takimit, edhe kartës parimeve që për cilat ne kemi dakordsuar me njëri tjetrin. Faleminderit. Kjo kartë parime që tha Zoti Vasili ka përfshirë të gjitha sensitivitetet edhe mendimet e partive politike, ku ne jemi përpjekur që t'i pasqyrojmë në këtë platformë, e cila padyshim që do zhvillohet në tej, por unë kam kënaqësinë t'i jap fjalën Zotit Dule, që dua ta falenderoj si atë dhe Zotin Duka për nxitjen e këtij procesi për bashkimin e opozitës.